On this day. 1516 lindi Mary e parë e Anglisë, mbretëresha që persekutoi protestantët në vendin e vet, njihej gjerësisht me nofkën Mary Gjakatarja. 1954, një ndër ikonat e Hollywoodit John Travolta ka sot ditëlindjen. 1964, një dekadë më vonë lindi Matt Dillon, aktori lindi në New York. 1965 lindi Dr. Dre, reperi që zbuloi dhe mbështeti Eminem, mbush sot 61 vjeç. 1968, ditëlindja e Molly Ringwald, aktorja feston sot 58 vjetorin e lindjes. 1975 ka lindur Kylie Muscle, bodybuilder dhe aktor i njohur amerikan. 1982 lindi Courtney Act, këngëtarja mori famë pas pjesëmarrjes në Australian Idol. 1936 lindi Namik Prizreni, piktori i parë i filmit shqiptar, mori titullin Artist i Merituar.